Çfarë do të ndodhë me kohën gjatë kësa jave? Atëherë, në fakt, ka patur një përmisim të situatës së rreshjeve, pas një fundjave, le të themi, me rrebeshje shiut në gjithë territorin shqiptar dhe mbrëmjë gjatë natës kanë qenë prezente. Sot parashikohet që të paktën në ultërsirën perëndimore të kemi intervale të gjata me kthjellime, moti është i kthjellët, ndërkohë vranësirat do të shtohen në pjesën e dytë të ditës. Sikundër situatë pak më herët, ka patur rënje të ndjeshme të temperaturave, madje në zonat malore termometri ka zbritur në 7 gradë. Temperatura mjaft ulta, le të themi, nëse i krahasojmë gjithmonë me dieticën e parë të shtatorit, ku ishim ende në atmosferën e verës, sot parashikoj që maksimumi të regjistrohet 27 gradë. Temperaturat, të cilat janë vlerat e mesditës, të paktën janë shumë pranë vlerave klimatike, të cilat i takojnë vjeshtës. Parashikoj që nesër pas dite, ditën e martë, të kemi sërish një sistem vranësirash i cili do të sjellë rreshje me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv të martën në mbrëmjet dhe mëngjesin e të mërkurës, megjithëse rreshjet do të shtohen të martën, të mërkurën dhe pjesërisht ditën e enjtë, do të rriten temperaturat duke bërë që mëngjeset të bëjnë akoma më të ngrohta, rriten në zonat malore shkojnë në vlerën 10-11 gradë dhe maksimumet rriten në 28 apo 29 gradë. Do ta specifikoja një javë tipike vjeshtar. Nuk do të mungojnë orët me diell gjatë paraditeve, gjithmonë pas ditet pothuajse nga dita e martë, le të themi, dhe deri në fundjavë, çdo pas dite do të rrezikohet nga rreshje, edhe pse rreshjet më të fokusuara do jenë kryesisht në zonat qendrore dhe në zonat jugore, më pak rreshje do të ketë veriu, her pas here nuk do të mungojnë edhe rrebeshjet. Megjithatë, temperaturat do të jenë, le të themi, një kontrast mëngjeset, mbrëmjet dhe mesdita. Orët e para të mëngjesit dhe mbrëmjet vonë do të jenë mjaft të freskëta, që patjetër duhet një xhaketë ose dhe një xhupi lehtë, dhe ndërkohë maksimale, të cilat arrihen në mesditë, do të jenë mjaft të larta, duke bërë që të jenë rreth vlerës 28-29 gradë. Pra do të kemi brenda 24 orëve një larmi të stinëve, të cilat në mëngjes do të dalësh e veshur pak trash, në mesditë dielli rrezaton dhe termometri ngjitet në 28 gradë, në mbrëmje vonë sërish është freskët. Për sa i përket parametrit, do të jetë problematik të martën gjatë natës dhe pjesërisht ditën e mërkurë, duke qenë se kemi ardhjen e një sistemi të fuqishëm vranësirash dhe do të kemi her pas here një erë mjaft të fortë, edhe pjesërisht ditën e premte, ndërkohë gjatë ditëve të tjera të javës era nuk do të jetë shumë problematike. Në fakt, ka patur rreshje të pakta dëbore në majat e maleve për shkak se të shtunën dhe të dielën pat një rënje të minjëhershme të temperaturave. Kjo situatë ka ardhur si pasojë një mase të ftohtë, e cila vjen nga Poli Veriu duke futur drejt Ballkanit, jo vetëm në Shqipëri, Malizi, Kosova, Maqedonia e Veriut, le të themi Serbia, Bosnjë e Hercegovina, gjithë pjesa më e madhe nga dishulli i Ballkanit kanë përjetuar temperatura mjaft të ulta për shkak se kjo masë e ngrohtë e cila ishte u zëvendësua më një herë me këtë masë të ftohtë e cila erdhi nga Poli Veriu duke sjellë rreshje, rrebeshje, përmbytje, sepse nga temperaturat të larta ne kaluam më një herë në këto vlera kështu ulta.